Fabian Topollaj nuk e kam pasur ndonjëherë në Arnautistan, por në provokacja ka qenë disa herë. Faleminderit që jeni. Faleminderit. Okej. Mungesa jote ka lidhje edhe me mungesën e suksesit bindjes demokratike, sepse njerëzit kanë identifikuar me bindjen. Bindja absolutisht. Mos thuat që relativisht dështoi. Sigurisht, patjetër, jo vetëm bindje, po të gjithë përpjekjet e reja dështuan në aspektin e numrave, por ne kur kemi biseduar bashkë kemi thënë që politika ka edhe një dimension të së drejtës dhe jo vetëm të numrave. Po të jetë për numra, ata njerëzit që janë shfaqur për shembull kohët e fundit përballë shqiptarëve në larkurisinë e tyre më të tmerrshme kanë numra shumë të fortë, por kjo nuk i nderon. Sigurisht ka një lloj pikpyetje, fakti që ne nuk kemi pasur sukses, a duhet më të angazhohemi apo jo? Dhe kjo është një pikpyetje që na rëndon ne aktivistëve të parët më shumë se ju të tjerët. Dhe unë mendoj që ne duhet të aktivizohemi sepse ndonjëherë kauza është më e rëndësishme se sa rezultati i aty për atyshëm. Fabian, ti ke respekt për suksesin në politikën shqiptare, për njerëzit e suksesshëm në politikën shqiptare, apo konsiderohen që këtu suksesi përkundrazi është shenjë e, le të themi, e degenerimit të personit vet? Shiko, në fakt, në kushte normale, sigurisht për suksesin duhet të kesh gjithmonë respekt. Edhe pas patë respekt, është vetë suksesi që të imponohet. Por ajo që konstatoni ju është krejtësisht e drejtë. Dhe për fatë keqë, këtu njerëzit më të suksesshëm politik janë absolutisht më të paskrupujt. Dhe sigurisht që kjo është një problem. Unë nuk dua të bie, si thua, një lloj retorike që e them gjithmonë, por mungesa e suksesit ideve drejta apo të përpjekjeve të drejta, sigurisht që këtu lidhet në mënyrë të domosdoshme me sistemin politik që është ngritur. Jo, janë njerëz të paskrupujt që kanë sukses, apo thjesht njerëz që futen në politikë dhe pastaj për shkak të presioneve të paskruptëm, përballë cilat ata vendosen nga poshtë, nga të votuesit, nga kolegët, nga ata bëhen të paskrupullt. Po jo, nuk është tamam kështu, sepse ne kemi edhe shembuj të njerëzve të cilët e kanë lënë suksesin me qëllim për të bërë diçka ndryshme, të ndryshme. Për shembull, rasti im, un jam një politikan krejt i ri, jo me ndonjë gjë për të shënuar në mënyrë të veçantë, por un kam qenë përballë zgjedhjes për të bërë si një pjesë e madhe atyre bashkëmoshatarëve të mi që ndëjtën PD, për të ulur kokën për të thënë që kjo që po ndodh në PD është një gjë shumë në rregull, në atë mënyrë do ta kisha suksesin shumë më të garantuar personalisht, por unë zgjodha të bëj të kundërtën dhe jam shumë krenar për këtë që kam bërë, pavarësisht mungesës së theksuar suksesit në rastin tim. Jo, unë kam bërë këto djem dhe vajzët e Forumit Rinor të Partisë Demokratike, sepse në këtë moment ata janë në skenë, po besoj që njëta situatë është edhe në organizatat si Motra, apo në PSA, apo këtë gjemë, apo në LSI. Mos është dhe më kej, sepse ata janë dhe më pak të zëshëm këto ka. Edhe kam pikasur një nivel që është i mjerueshëm. Unë kam pak problem për të folur konkretisht për FRPD-n. Unë kam qenë vetë një nga njerëzit më aktiv dhe pothuaj se udhëheqësi i të gjithë këtyre djemve dhe vajzave që kishe ti parasysh kur the atë që the, dhe përveç se në kuptimin një nga njerëzit më të spikatur tyre, kam qenë edhe jam me pjesën më të madhe tyre shumë mik, ndaj pak a shumë të njëjtën ide si ty, por rezervoj drejtën, i kam shumë miq që të mos komentoj, të mos thellojmë. Do ata janë pjesë në fund të ditës e një situate shumë të madhe që po ndodh brenda Partisë Demokratike. Unë mendoj që në midis atyre që kanë ndëjtur në Partinë Demokratike, ku përfshihen edhe këta djemtë e vajzat e forumit që ti kishe parasysh, ata kanë treguar një nivel pak më të lartë karakteri se sa ata që po i ven bashës nga mbrapa. Se në fund të ditës, pavarësisht se ta thash, jam pothuajse dakord me atë që thua ti, në fund të ditës ata janë bërë me viktimën në këtë moment. Ka edhe një pjesë tjetër,
që janë bërë me lulzimbashën vetëm se mendojnë që lulzimbasha do mbaj vulën edhe do e ketë më të lehtë për të shpërblyer. Mirë, unë s'po ta parasysh, pa ta parasysh dyja krahat, kupton, edhe bashkisët edhe Berishisët. Në fakt ata që janë ekspozuar nga forumi janë të tërë me Berishën, pothuajse s'ka asnjë me Bashën. Po, ka janë ai grupi 5 vetësh që ai mandatoi për tu, po. Po. E di çfarë më mbështyve mua? Mua është bisedë që mua jam i pasionuar pas kësaj bisede, duhet ta bëj me sa më shumë njerëz. Dhe unë vore që këtu në Shqipëri, njerëzit nuk kanë ca kredo të tyre, ca besimet të tyre, ca principe bazike, apëton, që përbëjnë vizionin e tyre. Mi bazën e cilit, apo mi bazën e cilave... Ata ndjekin dhe rrugtimin e tyre. Po ndjekin rrugtimin e tyre, apëton, kryojnë simpatit dhe antipatirat e tyre, se fjellet vjen, Marim Berishën, që është personazh i fort, apëton, shumë i fort. Unë e thashtë në brandu i dhe rakipi, unë e admiroj për fort, unë e përbuz, për gjithka ka bërë, ose për shumicë në gjerë që ka bërë, për admiroj për forcën që ka. Tani, shof djemë atyre që vinë edhe këtu në studio, edhe në për studio dhe tjere, që flasin për ide konservatore. Edhe fokusohen të familje, të komit, të disa gjere që janë këshu edhe familjore, elementare. Njëva, ti është një konservatore europiana, se këtu është pretendimi tyre, jemi konservatore europiana. Në të shkosë basë Berishës, tani, është një kërceto. Në këto raste, këto terminologjit që përzgjedhin janë vetëm mbulesa për të mbuluar në fakta e të që është thelbi. Thelbi është që në shoqërinë shqiptare dhe për fat keq të këtë rinë kjo vë e edhe më trishtushëm, sepse të këtë rinë është shumë e trishtushme që ndodhë kjo përbalë më të vjetërve, se të vjetërit presupozohet që janë, i ka bërë jeta pragmatiste dhe thonë që hajtë po vemi me më të fortin. Por kur e shikon të këtë rinë që janë të addictive, bas faktit që duhet kërë një prijës, dhe prijës i mundësisht të jetë sa më i fort, pavarësisht ideve apo ato vlerave që përçona i prijës, kjo është disa fish më e rëndë. Unë, Fabian, unë kam një kriterë në blerësimin e njerëzve. Kam shumë kriterë, për njerën e kam veçanërisht të rëndësishëm, që është, unë shofë nëse ka common sense a i robi që kam përbalun, fjallë, thot gjera që janë racionale, ose i kuptojnë gjera që janë irracionale. Edhe në këtë rasin e krizës në PD, unë kam pritur që njerëzit kuptojnë disa gjera që janë elementare, do duhet edhe një inteligencë feminore, mi afton për t'i kuptuar. Fjallë vjen, vendimi që mori Basha për të përjashtuar Berishën, motivacioni që i përdori, ishte, lërë që ishte i poshtër, për ishte i pakuptim, ti nuk mund t'a përjashtosh njeri sepse Amerika ka shpallu non grata. Ti e përjashton, në qëse ti si e i bindur, që kuptimi ka dhe prosh në kundërshtime bindin tënde? Absolutisht. Dhe këtë pyetje nuk e bëjnë njerëzit, ose Berisha nuk ka pas asnjë lloj objeksioni ndaj Bashës. Objeksionet lindën në momentin që Berisha mori, që Basha mori vendimin. U cënua personalisht, patjetër. Ai çka kuptimi ka të ndjekësh hallën e këtij njeriu nga mbrapa? Me këto pyetje nuk i bëjnë. Kjo që thoni ju është thellësisht e vërtet, por ka një vlerë, që do të thotë që në shoqërinë shqiptare me kaq të qarta sa ç'po bëhen këto lloj përplasjesh dhe këto lloj aktrimesh, se këto janë aktrime, si rasti i Bashës, si rasti i Berishës, po bëhen gjithmonë e aqë më të pastra, sa që unë mendoj që do të rritet fasha e njerëzve racional, të cilët do e kuptojnë që janë peng i sa njerëzve që po i marrin zvarë dhe po përdorin fakte dhe i racionalitetin e tyre të theksuar. Por dhe kjo do të shërbej për një gjë. Për shumë, nëse do më pyes është mua, a ka një vlerë kjo që pëndodhë në Partijë Demokratike, unë mendoj që ka një vlerë të madhe. Vetë fakti që Partija Demokratike po do psohet, po del për balë shqiptarve lakuriqë, ashtu si që ajo është në të vërtet, është një lajmë shumë i mirë për opozitën. Pse? Unë mendoj që Partija Demokratike gjatë gjithë kësaj kohet, pak të në vitet e fundit, ka shërbyur vetëm për të mos lënd të qeli opozita. Kjo është arsye që Edi Rama për i fiton mandatet të tretin, ndoshta dhe të katrin me një lehtësi të jashtëzakonshme. Pikërisht, sepse ne kemi pasur një opozit që i vetmi funksion që ka bërë është të mos lejoj qeljen e frymës opozitare në shoqëri. Dhe në ka një gjëtë mirë që të shkërmoqet kjo mundësi, të dali lakuriq për para shqiptarve, si e vetmi a mënyrë që të qeli diçka një filiz i ri, i cili do mund të, unë jam i bindur që Edi Rama është një tigër prej letre për balë një mundësi e të re opozitare të qliruar nga këta personajet që kanë marrë pengë opozitën, të cilët të ndihmuar nga sistemi politik dhe elektoral, kanë marrë një sasi shumë të madhe votash,
për shkak se ne kemi jemi ndoshta i vetmi vend botë që kemi themeluar një sistem elektoral që vota për të tretët është e hedhur dëm. Dhe shqiptarët si njerëz që gjithmonë janë të prirur të vënë më të fortët, I kanë dhënë mbështetje një opozite e cila është e pamundur të fitojë. Dhe nuk ka arritur një fitore opozita e Lulzimbashës dhe Saliberishës deri dje, se ata bashkë kanë qenë gjithmonë. Ka qenë që pikërisht nuk kanë lejuar frymën opozitare të çeli dhe ta mundi dhe të sjellë ato ndryshimet e nevojshme në shoqëri. Kjo krizë që po I ndodh PD-s mund ta shpërthejë këtë situatë dhe të lejojë pra opozitën të lindi. Por nuk e di, më duket si wishful thinking sepse njerëzit po presin, domethënë që po presin Berishën një të arrithë me lojë PD, domethënë në këtë moment këtë bisedë bëra me dy të ftuar të tjerë. Nuk e di, edhe Berisha ndoshta mund ta bënte që do kishte ndonjë ndriçim divin, domethënë në momentin e caktuar. Pa I po e bën me praktikat e njëjta, domethënë do mbledhet Kongresi, do hyet gara barabart, do kandidoj unë, rregullat do vendosen barabarta, do vendosë ky, cakton datën e Kongresit, në Kongres do flitet për këtë gjë. Apton, në kongres jam I sigur do bërtitët, Berisha, Berisha. Absolutisht. Apton, këshu gjë? Madje edhe mënyra se si po interpreton Sali Berisha është për të ardhur keq. A I ka një mbështetje të madhe, një mbështetje cila nuk I vjen vetëm prej aftësis ti, dhe a I ka, si që theti ca aftësi, këmgullja për shëmbull, forca e ti, nuk është për të nëmblersuar, po fuqia ti kryesore në këtë moment vjen prej dopsis absolute të Lulzimbashës. Dhe përsëri, edhe në këto kushte, Sali Berisha është duke interpretuar këtë rrugëtimin e tij, luftën e tij përballë Lulzimbashës në një mënyrë jashtëzakonisht të keqe, mendoj unë. Për shembull, Sali Berisha do të ishte shumë më I pranueshëm dhe më I legjitimuar nëse do thoshte që unë po rikthehem për të korrigjuar gabimin që bëra, që ju solla një njeri dhe pastaj do t'ju lë të lirë. Jo, ai nuk e bën as këtë. Ai thotë do jem unë kryetar, do jem unë kryeministër nga e para dhe kjo është e trishtueshme, sigurisht, por unë besoj që edhe kjo shfaqje pra kaq e hapur nga ana tjetër sigurisht do ndihmojë një grup shqiptarësh që të kuptojnë që opozita këtu ka qenë gjithmonë pengi dy njerëzve dhe nëse nuk dalin prej këtyre 2-3 emrave që kanë bajtur opozitën peng, Shqipëria ka shumë mundësi që të rinë në këto kushte politike në kuptimin që Edi Rama të vazhdoj shumë gjatë në pushtet dhe nuk e ka fajnë Edi Rama në këtë rast, e kemi fajnë ne tjerët të cilët nuk podim të luftojmë. Momentalisht, ne kemi një betej Basha Berisha. Kjo është beteja. Edhe unë sot Fabian në orën 5 dëgjova një thash edhe Aleksandër Bibera që e pata ftuar në parë. Dëgjova një intervistë të Lulzimbashës edhe te News 24 me Robert Arkeplarin. Edhe më duk hera e parë që Basha ishte më I qartë, me sa duket ka vendosur që ai ta bëj betejën. Më pata di monolog sot ku I thoja bëj betejën, sa ai s'po bën betejën. Po e lë terrenin Berishës dhe njerëzit vetëm dalin dhe thonë Berisha është simboli ynë, po është legjenda jonë, po, apëton, vetëm kaq po thonë. Nërkohë që e tjetë po bënë betej. Êshtë. Tani, Basha ishte këtë herë u duk më I prerë, edhe më I vendosë për të bërë betej, sepse po thoshte gjëra që unë kam bërë gabime të rënda, gjatë të 8 viteve, të gjitha këto gabime, për të gabime mbaj për gjejësi unë, sigurisht, për gjejësi më të madhe, po duhet të dini që unë jam I konsultuar, e marrë vendime në djeni të Sali Berishës, madje I shtyrë nga Sali Berisha, dhe për këtë unë kërkoj falje, I kam pasur sytë mbyllur, një demokrat, për më I referoj një demokrat I anonimi, cili pas kështë thënë që Berishën është mirë kërë e ke afer, po e patë për balë, është të merë, edhe unë po binder për këtë gjithë, thaj. Pra, tha disa gjëra dhe duke sur paralemëron një fillimin e një strategjie të sulmit dhe nga në bashës. Kjo të, se tu është, që efekti lëmbi ty? Unë mendoj, nuk besoj asë një nga fjalet që thotë Lulzim Basha. Shdo politikan ka një kotë të ti për ti thënë gjërat. E vetëmja ere në këtë histori që ka 3-4 ditë që ka nisur, është që Lulzimbasha e ka kuptuar që nuk e përballon dot Sali Berishën duke e lajkatuar, por duke e përzën I detyruar nga Amerikanët dhe I vetë këshu. Se këshu e nisi përjashtimin e Sali Berishës. Ta që është
politikan më i mirë, shumë i mirë, jashtëzakonisht i mirë, unë nuk e besoj atë që thonë amerikanët, po jam i forcuar. Pra, i vetmi lajm nga kjo intervist, unë nxjerr faktin që ai është detyruar të zbresi në fushën e lojës dhe të përballet me Sali Berishën. Të gjithë të tjerat i ka aktrime. Pse? Unë do ta marr shembullin me këtë që po ndodh përball Sali Berishës. Nëse Lulzim Basha e kupton gabimin e madh që ka bërë, Lulzim Basha duhet kuptoj një gjë, që në demokraci ka një rregull shumë të thjeshtë. Vendimet i marrin njerëzit. Ai mundet të ketë drejtë në përjashtimin që ka bërë Sali Berishës. Unë vend ti do të bëja ndoshta të njëjtën gjë. Pavarësisht se unë jam shumë krenar që nuk jam pjesë e Partisë Demokratike sot, sepse në cilën anë të isha do të ishte një gjë shumë e turshme. Po ajo që dua të them është kjo. Do bëja të njëjtën gjë që bëri Basha, do ta motivoje po ashtu që po ma thon Amerika. Jo, do bëja në të njëjtën gjë në kuptimin që për mendimin tim Sali Berisha duhet të ishte larguar shumë kohë përpara ose të paktën ti thueshe që doktor, ti ma ke dhënë mua postin e kryetarit, unë nuk punoj dot me ty, kështu që zgjidh ose ma lër mua ta bëj siç di unë ose ik ti. Sigurisht do bëja krejt tjera gjëra. Por ç'a desha të thosha? Fakti që ai e ka edhe këtë që ka thënë, këtë falje pra. Se kujt i drejtohet falja? I drejtohet të gjithë ne të tjerëve që na ka mërzitur përpara Sali Berishës. Si ishte falja? Ishte njohje gabimi. Njohje gabimi, okay. Nuk është të thënë fal. Pse e ka edhe këtë të pasinqert dhe e ka në funksion të betejës vetëm momentale me Sali Berishën. Një gjë që duhet kuptoj Lulzim Basha dhe që qartazi nuk e ka kuptuar, është fakti që në demokraci vendimet i merë shumica. Lulzim Basha është imponuar me dredhi, duke i fërkuar shpinën Sali Berishës, duke i thënë që unë jam e ty, unë nuk do të lëshoj kur. I është imponuar pikërisht që të vazhdon të tishtë kryetari Partisë Demokratike, pavarësirë se aksioni ti politikë dhe rezultatet e ti politike ishin skandaloze. Dhe i si ka pasur kur demokratët me vete. Unë kam qënë brënda asaj partijet dhe e dija se qëfar mendonin për Lulzim Bashën. A i si ka edhe sot. Kështu që nëse a i ka kuptuar diçka, duhet kuptoj që në demokraci vendimet i merë shumica. Dhe sot, për fat keq, shumica brënda Partisë Demokratike është me Sali Berishën. E sigur? Absolutisht. Shumica, unë jam i sigurt. Edhe unë jam i sigurt. Unë jam i sigurt për këtë. Dhe kjo tregon, siç e thash edhe një herë, dobësinë e Lulzim Bashës, sepse mirë që s'ka fituar me Edi Ramën, që ka humbur gjithmonë. Por është shumë e rëndë që të mos fitoj dot edhe përballë Sali Berishës në kushtet që është Sali Berisha sot. Kanë kurriz amerikanët, akuza jashtëzakonisht të rënda dhe përsëri të gjithë sondazhet, fakti që kanë firmosur rreth 60% e delegatëve tregon që shumica në mënyrë të qartë e ka Sali Berisha. Kështu që nëse ka kuptuar diçka Lulzim Basha është që në demokraci dhe në Parti Demokratike vendimet duhet i marrë shumica edhe kur ata e kanë gabim. Dhe Lulzim Basha po i bën të gjitha këto për ta mënjanuar shumicën me qëllimin e vetëm që të mbaj vulën e Partisë Demokratike. Prandaj them që s'ka kuptuar asgjë. Jo, unë nuk kuptoj edhe Berishën që insiston të marrë vulën atje. Ndërkohë që njëri që ka ndikim në terren, ai Berlusconi e rikrijoi 3 herë partinë. E mendoj si ty, madje kjo i shërben edhe opozitës në një farë mënyrë, sepse nëse ke shumicë demokratike në parti tjetër, brenda Partisë Demokratike vetëm e dobson pafund këtë parti, ndërsa në çastin që ato ndahen në dy etnitete të ndryshme, jo vetëm nuk humbet asnjë njerëz si thua, po nuk humbasin as energji dhe këto dy etnitete të ndryshme mund të bashkohen nesër kur të vi zgjedhjet. Por në këtë lloj lufte unë nuk e di çfarë do të bëjë Sali Berisha. Do të ishte po ashtu pabesi shumë e madhe ndaj aksionit që ai ka nisur, nëse vetëm se ai nuk e merr vulën, nuk e krijon partin tjetër. Gjithashtu do të ishte një gjë që do tregonte problem moral të Sali Berishës në këtë që është duke bërë dhe do vërteton të fjalet që a i po e bën vetëm për thelsish për arsye personale. A, pëse ti nuk e bindur, ke nevoj për prova për të? Jo, unë jam krejtësisht i bindur, për kjo do t'ishte një argument shtes. Kjo do t'ishte një argument shtes nëse a i nuk kryon një etnitet tjetër, po do t'ishte edhe pabesi ndaj njerëzve që po i ven nga mbrapa. Sepse lufta midis Lulzim Bashës dhe Sali Berishës në këto momente është shumë e padrejtë, shumë e pabarabartë. Pse? Lulzim Basha është duke luajtur vetëm për të mbajtur vulën e partisë. Dhe ndërsa Sali Berisha është duke luajtur për t'ia marrë të gjitha Lulzim Bashës, sepse ashtu i vendos, si thuash, e arrin interesin e tij personal,
shumë mirë, sepse e ka të gjithë Partinë Demokratike, thot jam unë lider I opozitës. Unë të monologo im që kësha sot, këtë betejë e konsideroj një betejë asimetrike, për arsye tjera, jo për të gjithë tij, sepse unë po shoh. Isha rrugës dhe nuk e kam dëgjuar dot. Okay. Nga njëra anë nuk po bëhet fare betejë. Betejën po e bën vetëm Berisha, këta të tjerë nuk po bën betejë. Këta vetëm po thonë që ne janë të hutuar, sushatur. Ne kemi respekt për Berishën. Berisha është lideri ynë, vetëm kaq po thonë këta. Për shkak të mungesës forcës tyre. Ata në retorikën e akuzave kanë arritur shumë larg me Sali Berishën. Përveç se thonë që Sali Berisha është përfaqësuesi I llumit të Partisë Demokratike dhe të gjitha këto, Gazmend Bardhi dje ka thënë që Sali Berishën për të mbledhur firmat po e ndihmon një nga njerëzit më me precedent kriminaliteti në Shqipëri. Është vërtet, por nuk është se domethënë që do të thotë që ata jo se nuk po zbresin në luftë, ata po zbresin në luftë me të gjithë kapacitetin e tyre, problemi qëndron që kapaciteti I tyre është deri në këtë nivel. Dy ditët e fundit kanë filluar. Dy ditët e fundit, po. Intervista e sot me Bashkët shënon kulmin. Mirë po aty, unë theksova edhe në monolog, gjë që edhe ti më thua e theksova tani, që ajo parti është e Sali Berishës. Aty edhe këta njerëz që shkojnë në foltore, këta njerëz që identifikohen me Sali Berishën, identiteti I tyre politik është besnikëria, lojaliteti ndaj Berishës. Ata nuk kanë identitet. Shumica po, absolutisht. Janë përgjithsisht burra, apton që me pamje të caktuar, edhe burra që I thonë, ne do vdesim për ty, na pri, na kërko, apton ku duhet jemi dhe ne jemi atje. Edhe... Një pjesë e madhe po, por ka edhe nga ata të cilët vend... Ka, unë e kuptoj që ka, po. Sepse shikojnë që Basha nuk ka asnjë mundësi që të fitoj. Shikojnë një lloj force te Berisha e thonë ti asocohemi se ndoshta arrin diçka. O, kam përshtypjen që e minimizon ndikimin që Berisha ka brenda ka te familja demokratëve. Ajo është partia e tij, siç është familja vet. Në këtë kuptim më thon, mua më duket edhe pa drejt që partia e marrë dikush, e ka të vetën. Basha do ta marrë o me betejë, o të ikë të lërë, çfarë kuptimi ka? Karma është një gjë shumë e rëndë. Luzim Basha nuk do kishte arritur të mbante Partinë Demokratike nëse Berisha do të kishte qenë asnjë anës edhe në 2017-ën kur përballë nuk kishte Sali Berishën, por kishte personazhe të nivelit më të dytë sa I përket forcës, të paktën. Vetëm mbështetja e Sali Berishës e bëri Luzim Bashën të mbante Partinë Demokratike. Pra Sali Berisha sot është duke vuajtur një lloj karme që ka të bëjë që po e kafshon Bisha që ai rriti vet. Ai e forcoi Lulzim Bashën deri në këtë pikë, sa që Lulzim Basha mund ta bëj sot këtë gjë që t'i mbaj vulën e partisë sepse gjë tjetër të madhe s'mund bëj, gjë tjetër të rëndësishme, të qëndrueshme. Ishte kënaqësi të padë këtu. Bisa ishte shkurtër, a të duket shkurtër fare? Jo, ne arritëm I tham ato që deshëm. Po dëshimi edhe tjetër. Për gjithmonë në raport me drejtën se me suksesin e tham që në fillim që nuk okay, I kemi aq mirë. Okay, po ne mund të flasim, sidoqoftë ne mund të analizojmë apo suksesin si shpjegohet. Pse më fjalë këtë temën ne mund ta bëjmë një temë vetë, fakti që pse njerëzit që ne të dy të paktën I konsiderojmë si me kredenciale morale të dobta ose edhe me kredenciale profesionale të dobta ose pse edhe I konsiderojmë edhe të ligj, pse janë suksesshëm, apo njerëz të tillë në shoqërinë shqiptare. Kjo është një temë vetë, që duhet analizuar. Unë kam qejf të analizoj gjëra të tilla. Dhe njerëzit që mund të flasin më mirë për këtë janë të kundërt të këtyre, që s'kan pasur as sukses, por që kanë përpjekur të ruajnë ca vlera. Jam dakord. Kënaqësi që po të thashë, faleminderit. Mirë, atëherë ky është programi Arnautistan për sonte, ku kam pasur të ftuar Aleksandër Biberën, kam pasur të ftuar Zenel Hoxhën, edhe Fabian Topollaj, me cilin jam akoma në studio, bashkë do shihemi të mërkurën e ardhshme në orën 21:00, se gjithmonë dera tere tung.